shkruan Sokol Pepushaj. Afrimi i prangave për bablokun që e kishte bërë gojën çorape me truke kreative dhe emocionuese, të padëgjuara në fshat për lidhjet monolite me stafin e ambasadës amerikane, sa kishte çoroditur median dhe çmendur patronazhistët, mund të deshifrohet edhe tek largimi nga Shqipëria i zëvendës ambasadorit Demian Smith. Në pranale diplomatike të SBA, ku elita jonë është vërtet një kërcënim i egër për sistemin, demokracinë, liritë të drejtat e pronës dhe jetës, gjenerimi i një qasje më tash për ndaj krimit, mendojmë se zipohet në veprimet e fundit, ku ambasadori plot energji pozitive Yuri Kim po implementon format krijuese për të rregjën elitarit në fyt, tati që shqiptarve u ka vënë laku në gryk. Një teren i ri diplomatik i thyen qafën mafjes, paktia që nuk njeh relievin, ngatrohet shkurreve, lë leshin në përpyll dhe ecën në rrugë pa krye. Talenti akrobatik dhe indikacioni leksikor shndërrohen në një shishe me tap të mbyllur që nuk kryen asnjë shërbim. Dosja McGonigal dhe ambasadori i ri David Kostelancik janë një imazh kontradiktor i ngjyrave të shtatorëve tan, që prej dekadash mbushin dynjan me shpresa dhe xhepat e elitës me para. Navigimi nëpër labirintet e krimeve me elegancë e guxim u përtret lozën anti-amerikanëve në këtë terren të tharë për drejtësi. Edhe në një gjeni të shtrydhësh sintaksën mashtruese dhe shpifarake, e ke të kotë rrupatesh të fshehësh taksën e një populli të vjedhur, e të grabitur, ngushtica ku përplasen interesat klanore, kristalizon horizonte pare në sinën që shqiptarët kanë në mend, dhe po, pas arrestimeve VIP, për shumë kohë do të mbahen mend. Me mend në kokë, edhe fija e holle e informacionit ka vërtetësi akuzash, edhe performanca trajtuese e ndjenjës, edhe delikatesa në shfletimin e dosjeve të katër klaneve mafioze, janë emocion që zmerilon tensionet e gjuxhëve të cirku të magjishëm të bozve, që vin nga hiçi, që tashmë enigmat nuk u ambulon lëkura e tyre. Jashtë vetvetes dhe brenda pamundësive të bëjnë demonstrim ligjit, amerikanëve dhe përgjegjësive nga kanionet ku kanë ngritur perandoritë e krimit, përfundimisht po rrëmbehen nga dallgët e spakut që nga dita ditës po i tërheq drejt burgut. Shkëlqimi artizanal i procedurave që prangosin duart e cilido ka abuzuar me fondet publike, është lajmi i gjurmëlënës se Yuri Kim po i shtrëngon Edi Ramës litari në fyt. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.